Bashkia e Tiranës do të propozojë institucioneve të ndryshojnë oraret e nisjes së punës për të shmangur trafikun. Këtë zgjidhje e propozoi kreu i bashkisë Erjon Veliaj gjatë inspektimit në linjën urbane Kombinat Kino Studio. Me disa nga institucionet punëdhënëse ne të koordinojmë oraret ku jo çdo institucion të fillojë në të njëjtin orar. Kjo na jep një mundësi që ta sfazojmë pak fluksin e mëngjesit duke ndarë në disa fasha orare. Kryetari i bashkisë Erjon Veliaj tha se kjo është një nga linjat më të mira, ndërsa se shpejti do të ndryshojnë edhe autobuzet Firzamonik. Veliaj ftoi qytetarët që të denoncojnë parregullësitë konstatuara nga çdo operator i shërbimit urban. Jo vetëm ne do të vazhdojmë me kontrollet Agjencisë Mbrojtjes Konsumatorit, por do të vendosim edhe sistemin GPS, i cili në këtë linjë tashmë është vendosur, por do ishte mirë të kishim 200.000 pasagerët e përditshëm të transportit publik në Tiranë si inspektor. Dhe mënyra se mund ta bëjnë këtë është duke marrë telefon 0800-0888 duke na dhënë targën e një autobusi dhe problematikën për kace, apo duke raportuar këtë në aplikacionin Tirana Ime. Linja Kombinat Kino Studio ka një inventar prej 34 mjetesh. Me investimet e reja është parashikuar që gjysma mjeteve të jenë të llojit Firzamonik. Gjithashtu në autobuzet ekzistues është instaluar sistemi GPS për të monitoruar dhe për të parë në kohë reale situatën se si funksionon linja.